Ditët me diell mund t'i haroni për ca kohë. Sot dhe ditët në vijim do të kemi mot me vranësira mjegulla në mëngjes e mbrëmje dhe temperatura më të ftofta. Parashikimi i motit për ditën e sotme thot se temperatura do të ulën madje deri në minus 3 gradë Celsius. Gjatë natës dhe në mëngjes, ndërsa për gjatë ditës do të ngjiten deri në 16 gradë Celsius. Në Shkup do të mbjetoj moti i ngjashëm me mjegulla dhe vranësira.